Policia kufitare në Tabanoc ka arestuar ish drejtorin e doganës Dragan Daravelski. Daravelski ka tentuar të kalon kufirin Serbi Macedonia e Verjut, bashkërisht me familjarët e ti. Arestimi ti është bërnë bi bazën e dënimit të plot fuqishëm prej 7 viteve burk për shpërdorim të detyros zyrtare, përkatsisht keq përdorimin e 2.5 milion eurove. Nuk është e qartë se si e rrë arestimi, sepse Daravelski ishte në arati për 18 vjetë në Beograd, ku filloj një jetë të rejë dhe drejton të biznesin e ti. Daravelski ishte drejtori doganës, ku Nikola Gruevski ishte minister i financave në kone qeverit së ljubë që Gërgjevskit si pas deklaratave nga policia, a i me njëherë do të dërgojt në një nga burgjet e maqenunit së verjut, për të njëjtën vejpër, por edhe për falsifikim të dokumentit zyrtar në procesin që është zhvilluar në dajti, akuzohet edhe zëven si i ti, Kiro Docevski. Si pas akë gjykimit, me veprimet e tyre kriminale, shteti është dëmtuar për 2.5 milion euro. Daravelski është një nga personat e profilit e lartë të kërkuar për një kohë shumë të gjatë me urdhër të Interpolit. A ju arestua në Beograd në vitin 2016, por autoritetet serbe nuk e ekstradua në të, pasi a ja i kishtë edhe në nështetësi serbe. Ekstradimi fundin nga Serbia është kërkuar në qershor të vitit 2020 dhe dherë më tani nuk ka pasur për gjigje ndaj kërkesës. Më par, ekstradimet janë kërkuar në vitet 2004, 2013 dhe 2016. Etimet kunder Daravelskit filuan në vitin 2002. Daravelskit i është konfiskuar një piesë e pasurisë së ti i shefi i drejtorisë të doganës së maqenis është i dënuar në munges, për këtë shpërdorim të detyros zyrtare në doganë në periudën prej vitit 1999-2002.